Serios. Më qartë se kaq, nuk di se ç'u them. Also Tibala. Tani unë ju thash, proces me letra nuk bëhet. Ashtë. E para, sepse ne ja ku e kemi mundësin të takojmë, të plasim, sikurse edhe po ju them që edhe atë dokument që ju keni propozuar, ta vendosim në tavolinë dhe ta negociojmë edhe atë dokument. Por, po ju them, sepse duhet jem korrekt që në fillim procesit. Dhe të falenderoj që u tërhoqët, ose me sa kuptohen tërhoqët, që, kështu u tha, që jeni të gatshëm ta negocioni, pra. Tha të jeni të gatshëm ta negocioni dokumentin. Njëse, po pra, e ke shkruar, pra, këtë gjë. Po pra, për të tem, po pra, fakti që mjep të drejt, tregon që kam unë drejt. Dhe, hajde, me qenë se e thua këtë garanci, unë jam i gatshëm të ulemi tani. Mbyllim të mbledhin, shkojmë ulemi diku, flasim për atë dokumentin, nëse bijem dakord dalim e lexojmë dhe e firmosim të dy atë dokumentin, që për mënyrën se si do e zhvillojmë procesin, dakord? Dhe pastaj shkoni ke grupi juaj, konsultoni emrat, hajdeni diskutojmë edhe emrat, sepse ky proces i tillë është me të drejtë ai zotëria që ka aq më shumë eksperiencë, tha që në fund fundit do shkosh te emrat. Edhe në 2002-shin, edhe në 2007-ën, edhe në 2012-ën, ku përpjekjet ishin shumë më të reduktuara për konsensus nga ana e majorancës atëhershme, përsëri ka pasur një proces. Dhe në këtë aspekt është që kush po i vesi kusht. Fare, më hajde ulemi, ta shohim edhe një dokument, po, pa tjertë. Dhe tjetë një dokument që të shërbej edhe 2027-ës, edhe 2032-shit, që hajde të ulemi, të bijem dhe akord për mënyrën se si. Unë jam gati bashkë me zonë Spiropali, po të ras, po vjen dhe zoti Gjiknuri tani këtu, ulemi këtu, ke kjo sa. Marim dokumentin, e vendosin këtu, marim, si që diskutojmë ligjet, po, pika parë, neni një, po, si e thua ti këto kriteret, po jo, tjetë kshu, po, pika dytë, neni dy, si thoni ju këtu, bijem dhe akord, i vem nga një firmë, sepse duhet të shërbej si një dokument marveshje, bi bazën e saj, shkojmë pastaj të kemrat, kemë përcaktuar kriteret, kemë përcaktuar mënyrën e propozimeve, shkojmë pastaj të emrat. Edhe, ama atë punojmë intensivisht, duke ja vënë vetes këtu në kokë që ditë ne se kemi një element kryetare. Ditë ne djelë deri në orën 16 në Kuvendin e Shqipërisë të jenë depozituar kandidaturat, në orën 9 të mëngjesit të mblidhet, anë 10 të mëngjesit të mblidhet ajo këshilli, më falni, komisioni ligjeve, edhe jemi. Ama, kjo gjëja që ne fshihemi pas shkuarjes dëmë të raundeve, kjo gjëja nuk nga bënde. Unë nuk e di, jatë me gjykojnë shqiptarët që në ndjekin. Pra unë them, hajte, ja ku jemi, nuk do lëvizi, do rrimë këtu. Ju me afton zonja Tabaku dhe zoti Gjekmarkaj, apo doni dhe kolegë tjerë nga ju, unë ja ku i kam. Rrim këtu, ta diskutojmë, matër dokumentin tuaj, në respekt të së drejtës, së opozitës, për të letemi dhënë mendimet e veta. Po, dokumenti punës është dokumenti i propozuar nga ju. Ulim tani. Hajde, ta diskutojmë. Unë jam sigur që do gjejmë mënyrë, ju kam të vëndëm një gjë. Asnjë dokument, sepse kemi thënë pritit e së parë, ne duham që këj proces tjetë shëmbulli i proceseve që të tjenë edhe në të ardhme, asnjë pale nuk mund të hiqe dhe drejta për të propozuar. Asnjë. Këtë e më jep një garancin për këtë, që gjithë kanë drejtë propozuar, dhe pastaj dokumentin ulemi e miratojmë.
kishte një propozim tjetër euroatlantik kandidati. Kandidatja perfekt. Kjo është gjë e shkëlqyer në kushtet që në Shqipëri kemi një lëvizje tashmë të konsoliduar politike me orientim të spikatur anti-euroatlantik. Kjo është gjë e shkëlqyer. E përshëndes, ta fusim kriter. Dhe dakord? Do ulemi tani. Po, zonja Tabaku, tashi do respektojmë një nga kjo anë, një anë tjetër. Patjetër, zonja Nikola, se këto